Jemi tani në backstage me brokerin e Future Home Myslym Shyri, Pegi Xhani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si po e përjeton këtë natë kaq speciale? Shumë bukur, është një super vibe, absolutisht jam mes kolegësh të vjetër, kemi vite që punojmë bashkë edhe kënaqësia është e veçantë se nga përditshmëria jonë janë kthyer në miq shumë të ngushtë edhe partnerë të besueshëm. Foli pak për pritshmëritë. I tejkaloi pritshmëritë kjo natë? Si e prisit? Shiko, ne jemi Future Home. Do me thënë, në çdo event që neve bëjmë ose realizojmë, patjetër që pritshmëritë janë tepër të larta dhe absolutisht janë të prekshme. Sigurisht që nga stafi organizativ, cilët marrin çfarë do lloj organizimi me seriozitetin më të madh. Unë të falenderoj që ndave këto minuta me ne dhe të përgëzoj për shpirtin e përkatësisë të zhvilluar që shpreh pak më pak. Faleminderit shumë.